Përshëndetje, së pari duhet ju prezanton me emrin e vërtet, unë jam Arjan Mullaj, shefi klinikës e kirurgjisë, ortopedisë dhe traumatologjisë në spitalin Shënd Josef në Gjermani, në qytetin Linic, është qyteti direkt kufitar me epicendrën e koronavirusit në Gjermani, të qytetit Heinsberg. Ky qytet është bërë tani shumë i njohur në të gjithë botën me rastin e shfaqjes së koronavirusit. Ky është vendi i parë ku ka qenë pacienti nul, nga i cili është përhapur pothuajse në të gjithë, jo vetëm zonën në rrethin e Heinsberg, por pothuajse në të gjithë Gjermaninë. Ju kërkojmë ndjes, gjithsesi si është situata reale në Gjermani dhe një ditë më parë kancelara Merkel ka mbajtur edhe një fjalim. Si është komentuar fjalimi i saj lidhur me masat apo me mënyrën e jetesës që tashmë duhet të përshtatet popullata gjermane? Po, situata aktuale në Gjermani është e tillë që numri të prekurve shtohet vazhdimisht çdo ditë. Unë kam tani përpara në kompjuter ato të dhënat dhe numrat më të freskët që janë sot të publikuara si çdo ditë nga Instituti Robert Koch. Institut është instituti më i shquar i higjienës në Gjermani dhe në gjithë Evropën. Këto dhënët janë datën e sotme 19/3 në orën 10. Numri të prekurve është 10.999, nga këta janë të sëmurë me simptoma 2.801, që i bie rreth 13.23 persona për 100.000 banorë. Dhe numri të vdekurve është deri në orën 10 sot paradite 20. Nga këta janë 6 vetëm nga kjo zona e Heinsberg. Dje Bundeskancler Sonja Merkel ka bërë një fjalë përpara të gjithë popullit gjerman dhe ka pasuruar situatën dhe sigurisht u ka bërë thirrje të gjithë banorëve të Gjermanisë që të ndjekin në mënyrë të rrept dhe të sakt të gjitha këshillat dhe udhëzimet, jo vetëm të specialistëve të higjienës dhe virologëve, si edhe të Institutit Robert Koch, por edhe të gjitha udhëzimeve dhe ligjeve që kanë nxjerrur të gjithë Bundesländer, sigurisht dhe gjithë shteti gjerman. Kjo fjalim është pritur shumë mirë nga të gjithë njerëzit me cilët unë kam kontaktuar. Sigurisht që kontaktet janë shumë të kufizuara dhe të mirat, por më shumë tek pacientët që janë këtu dhe të personelit shëndetësor që kemi këtu, është pritur shumë mirë sepse është mënyrë e çuditshme, por ka dhe këtu shumë njerëz të cilët nuk e kanë marrë akoma seriozisht, nuk e kanë kuptuar akoma seriozitetin e kësaj epidemie ose pandemie, të cilët sigurisht në gjithë botën, por edhe këtu, për fat keq ka shumë njerëz të cilët janë shumë të shëndetshëm, nuk ndjejnë asnjë lloj simptome, nuk kanë asnjë lloj afërsie me këtë sëmundje. Kështu që janë shumë ndjele dhe thonë, mu unë jam mirë, unë s'kam probleme, mu asë më gjenë gjë, unë jam i ri, jam i fortë e mirë. Zoti Mullahi, si mjek, pasi e kemi dhe të shkurtër kohën televizive, çfarë mesazhi do t'jepni qytetarëve shqiptarë të cilët e ndjejnë shqetësimin, që vjen nga koronavirusi? Mesazhi është komplet i qartë, shmangje të gjithë kontakteve të panevojshme me njerëzit, vetëm kontakte me njerëzit e familjes në shtëpi, shmangje e të gjitha rrugëve, udhëtimeve dhe festave edhe në grupe të vogla, në mënyrë absolute, vetëm rruga për tek mjeku, rruga për në farmaci, rruga për në punë dhe brenda punës shmangje e kontakteve dhe llafeve dhe bisedave me kolegët sa më të ngushta. Kjo është mundësia e vetme që të izolohet ky virus që është ndoshta shumë e rrezikshme se sa ne i kemi parashikuar në fillim. Kjo është, siç e kemi thënë, kohën e murtajes ose kohën e kolerës, është izolacioni plot, kjo është rruga më e mirë për të shpëtuar nga kjo situatë sa më shpejt. Sigurisht çmime shumë i lartë, jo vetëm nga ana ekonomike, por edhe nga çmimi personal, duke qenë i mbyllur në shtëpi,
Sot kemi një mundësi në përmjet internetit, mund të kalojmë disi kohën, duhet të kapërcejmë të situatë vështirë, nuk ka rrugë tjetër. Në Gjermani janë marrë masa shumë të repta, këto masa po reptësohen çdo ditë, po ja afrohen pothuajse edhe masave që janë në Spanjë dhe në vendet e Azis. Kjo tregon, këto masat e rreta tregojnë që numri i të shumë të smurave, numri atyre të smurave që kanë nevojë për një vend në reanimacion, në pavion intensiv reanimacion, është nën kontroll. Të tregon që këto masat në Gjermani po japin praktikisht frute. Zoti Mullahi, ju falenderojmë shumë për intervistën dhe për mesazhet që përcollët drejt për drejt nga Gjermania për publikun shqiptar. Edhe unë ju falenderoj juve dhe të gjithë së bashku ta kalojmë, ju urojmë ta kalojmë sa më shpejt këtë epidemi të mëshme. Faleminderit gjithë mirat.